Ne, udhëheqësit e popullit ton të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Edhe pak ditë na ndajnë nga 13 vjetori i shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Në këto 13 vite, hop të madh pati zhvillimi teknologjik e dizajni grafik. Këtë vit nuk ka si të mungoj një logo e re. Qendrim Sadriu është krijuesi i saj. Logën e këmë buën, kryu si kësoj logës jëmën, në më mendimin e kolegëve. Në konë student një cëkë, tani këmë vazhdu si jëmë punësu këtu në Honedon si kompani, dizajn, marketingët, edhe si detyrë të parë, e këmë posë me bodi shka për vjetorin e pavarësisë Kosovës. Edhe u konë njona për detyrë që këmë bo ma me qef në herë, në më dhëmë për venin të emë, që këmë posë qef, gjithmonë më dhëmë diçka për profesionit të emë, edhe krejtë që kjo është ajo që unë e këmë dzirë, të më thonë, inspirimi kësoj logës, u orë prej I Love New York. Të më thonë, është shumë e thjeshtë, por shumë e famshme. Skicat i këmë fillu qysh para një ove, të më thonë, mëna me thonë që një ove të ditë, jëmë vesh të provu skica. Këmë fillu që ashtu para një ove, si përfundim jë morë dhe dje. Më ka pëllqy prej ekipës këtë, se këmë prit që shtët që ka të shëmë. Logo është e thjesht, po shumë e bukur. Do më thonë ajë që e forma e zemrës, ku më nume ndirë një 13 në të, do më dhëmë për 13 vjetorin. Që shtët që bom buj ka të shpet, nuk i ku menu asën. Një grup i tillë është i miksuar mirë dhe produkti final s'ka si të mos del ideal. Qëndrimi ka qenë një vej studenta të një, që atë kohës kërë këmë ligjeru në ICK, ku ligjeroj dizajn grafik. Ka qenë një vej studenta u dalum, edhe këna ofru pozitën e dizajnerit grafik në kompanin kënë më dheqi Honedon. Për pos punëve që i bojna me klienta, gjithashtu bojna edhe punë për qefi, gjithdo vjetë, si dojmë vetën, punë projekte ndryshme. Edhe si vjetë këna pas qef, me sfidua edhe dizajnerin punë të ri. Pej punëve që këna bo, që shka mi mitë sekë që më viral janë për vjetori 12 vjetë Kosova, prodhim vendor që këna bo me Valjan Sanhasin, Avakatis, prej sot ga ditu kërë formu ushtria Kosovës. Janë dhe punë që këna bo që janë shku viral, në internet, edhe janë përdorë shumë për njerëzve, i kanë qenë për profile pictures, gjithka. Por, qëfar do të ndodhë me këtë logo? A do të zyrtarizohet ajo për 13 vjetorin e pavarësisë? A ka më bo zyrtare, ajo nuk e dina sakt, po në kanë kontaktu për zyres presidentës, në kanë fëtu, e nëse bo të zyrtare, kishme qenë shumë mirë për krejtë.